Banorët e lagjës Bashkipat në hall me fqinjen e tyre që mban 16%. Kështu banorët e lagjës Bashkipat në Kërçov ballafaqohen për çdo ditë me 16% nga fqinjet e tyre, por edhe me qenë endacak. E ky problem është bërë vite me radhë. Aty grumbullohen edhe qenë të tjerë endacak. Banorët kanë kërkuar nga kjo familje që t'i largojnë qenë për arsye se ato nuk mund të gjejnë qetësi në shtëpinë e tyre, por edhe rrezikim të kafshimit nga qenë. Por kjo familje nuk i merr parasysh ankesat e përditshme të banorëve, duke i shqetësuar çdo ditë. Këto qenë përbëjnë rrezik për të gjithë banorët e lagjës dhe kalimtarët e rastit, e sidomos për fëmijët që çdo ditë kalojnë për në shkollë, si dhe njerëzit e moshës së thyer. Përpara kamerës së televizionit Toskana, banorët theksojnë se këto nuk ka qetësi. Ulërimat e qenëve dëgjohen ditë e natë pa ndërprerje. Kjo nuk mund të durohet. Erdha para disa vitesh 3 ditë dhe ika nuk mund të qëndrojnë në shtëpi. Nga pronari i qenëve na thosë se nëse ju pengojnë qenë, më jepni 100.000 euro dhe largohen. Dhe gjithë ky presion bëhet që ai të shesë shtëpinë me një çmim tre fish më të madh. Na pengojnë qenë dhe jam invalid. Ama probleme ose më kam fluk. Më ka shpëtu komshia dushani. Më mishte dushani, ata dhe më këshin hangare dhe... Onës dhe këshin shku në varë. Ma më ka thonë mjeku të hecë, qëtërës. A onës mundëm të hecë të rrugës, nuk mundëm të hecë. Qëndë më hanë. Qështë bëjmë probleme. Në qëfë si nuk pengoni ju, do të shkojtë ke tërmona ma shumë të shkojtë ke Fatmir dhe Arja që. Se fajn aje ka. A vota ti kërkuaj, a? He, vota vetë shpike agimi s'ka mo. Shumë pengojnë. Unë par vjetë e Evropë për i Zhvicre, për tre ditë e lishë shkova ike. Së në rrë është e shkova. Fash më bujnë në imi belanë, i sene e fash, ma merë fash, në shkoj fash. E, në kohë që dhe do të loj shpejnë, nuk vite ma e qasë njerë. Ma ki në një e make institucionit, në një për pa i qishima këta qenë këto. E dhe grunë i komë svanë, së ndali asë për jashë, asë mrena. Qenë të lefin të tonë natën, së më flishë. E dhe që është? Kjo që dhe e ma e është. Qëfar institucionit kimi këto unë zdi. Kryetari, ato është ma shumë atajë. A këne në kërkojnë vota, onë vite pi Zhvicër, vite këto votoj e bëdjallë. Onë zdi, këto shumë keqër. Për tre ditë, erba, këto e shkojnë në Zhvicër, e lashë. E bëma ki nuk vite ma heqë këtu. Drejnë Zhvicër ma, s'vite heqë këtu. Sa ti pasrujnë këta qenë. Kjo është qëdi e mave, zdi. Një karë dhe jetë kërë. Plus më fa një ditë i fashë, qënë fashë i eki pijë atoj, ma bëni fa blie fa shpenjeve, ma tëre dhe t'i eke qënëve, jo dhe t'i eke, po ma bëni fa plus e dhe qënë dhe t'i loj. 100.000 franak pa pagu më shpenjeve. Pa, i kemi luti, 2-3 erë kemi shka, badjallë, s'ka asni, veç, s'paracitin. Zarë në isen, obshtina i pagu në isen, ti ma e këta qenë këto, a zdi. Kapit hala obshtina. Bëma ki obshtina i pagu në një dinar në isen, e për në ima. Po, të në bile në instituci, i kajsit e inspektori, nikoj ne pravzëll nishtu. Kemi qenë të kë inspektorët, por ata nuk kanë dërmarë asgjë, deri tash. Ka qenë biljana inspektoria, por nuk kanë dërmarë asgjë. Ky mban 16 qenë në obor, por qenë në ruan edhe në nënçati. Kjo është katastrofë. Duhet institucionet të ndërmarin masa dhe të detyrojnë që t'i largoj qenë diku më anësh, ku janë vendet e pabanuara. Kemi qenë deri tek inspektoresha biljana, por deri tash nuk kanë ndërmarë asgjë. Komshiu im, Enveri, ka gruan invalide, nuk mund të dalë jashtë në obor për t'u ajrosur nga era e keqe që vjen nga qenë të ndacak. Agimin e kanë kafshuar qenë, për fat të mirë, ndodha unë dhe ndorhira për të shpëtuar. Ai është i sëmurë dhe nuk mund të shkojë në mjek nga qenë të ndacak. Gubran e fnitu, agim në mojë dhe si pojtë në bolnicu e nale kërkikimet. Në mojë dhe pojtë të e kuqinë. A vako, morat institucionet të prezema në ishtu vrës kësu kuqinë në qinë. Duhet institucionet të ndërmarin diçka me qenë, sulmoj njerës, kjo me të vërtet nuk është në regull.
Kan kafshuar disa banor nga kjo lagje, i sulmojnë fëmijët, vajza nuk mund të flejnë nga qend, kemi reaguar disa herë tek fqinji, thot unë bëj çka të dua, a i përveç 16 qenve që mban brenda i grumbullon edhe qenët e ndacak të cilët edhe i ushqen. U provo su zbor, ne reagirat, i vikat mua rabotësia, i në mërë se razberesh. Shqetësimet e tyre dhe kërkesën për intervenim, sa më të shpejt në zgjidhjen e këtij problemi, banorët e këtij vendbanimi i kanë shprehur edhe përmes një peticioni, i cili do t'u dërgohet në të gjitha institucione relevante, që sa më shpejt të ndërmiren masa dhe të zgjidhet problemi i tyre disa vjeçar si me qenë e fqinjeve të tyre, por edhe me qenë e ndacak, ku çdo ditë janë cak i tyre.